Me serbët e grekët, një bashkëtesë e vështirë ndërkufitare, nga Leonard Visi. Ne jetojmë në një mjedis të trisht me fqinjët tanë. Është një bashkëtesë e vështirë, dhe ndodhi rrallë të bëhet e egër dhe fort toksike. Shqiptarët, si popull më i vogël apo vetë shteti shqiptar, ndihet në ndryshninë e fqinjëve tanë në veri slavët dhe në jug helenët. Përballë kemi Italinë, por meqense me ta na ndan një det i tërë, edhe marrëdhëniet janë ku e ku më të mira. Por edhe kur nuk janë të mira, të paktën nuk janë agresive. Me fqinjët toksor, ku na ndajnë dogana dhe piramidat kufitare, në gjem belaja. Sepse ta gjithmonë do të kenë gati një pretendim territorial. Që do të thotë, ne si shqiptar, guximtarë sy patrembur, kemi marrë territore dhe se konferenca e Londrës e vitit 1913 është treguar e pa drejt me ta në favor të kufive të Shqipërisë e në dëm të slavëve, një pjesë të cilëve quhen serb dhe helenëve që ne u themi grek. Ndaj dhe fqinjët janë fort vigilant dhe i mbajnë pushkët ngrehur dhe një ligj lufte gati që po qese kërcënohen nga shqiptarët ta çprazin xhepanen. Shqiptari mirë është shqiptari vdekur, është një shprehje e ngritur në mit nga forcat shoviniste të slavëve të jugut. Ne do të bim lidhë se këpucësh me zorët e shqiptarëve, këndonin ca ushtar grek dhe video po virale kur u hodh në YouTube. Se nuk është puna vetëm ta urresh shqiptarin, dhe duhet ta tregosh sa fort e urren. Dhe kështu mendon se të shtohet jeta e zë më shumë djam. Ose mendon me zell se Jezusi ortodoks për shërbimet që keni kryer në tokë do t'ju dërgojë në parajsë. Kështu duan të na shohim fqinjët tanë që me sa duket na urrejnë jo pak. Por që për diplomaci, meqense historia e ka vendosur të jenë në kufi me ne, edhe mund ta kafshonin gjuhën e të mos na i bënin këto surprize horrori. Tani, jo se ne jemi më të mirë. Kemi rënë në dashuri me fqinjët tanë dhe u lutemi për miqësi të sinqertë, por të paktën këngë të tilla. Ku të flitet për genocid e shfarosje, nuk u kemi kënduar kurrë. Dhe me sa duket, ne kemi ditur ta kafshojmë gjuhën shumë më tepër se ta. Por situatat nuk janë kaq bardhëzi gjithsesi. Ndot që kur politika nuk trazohet, gjërat shkojnë faj dhe agresiviteti ultonet. Bëjmë në një krushqi, por më së shumti bëjmë tregti. Se kjo punë më kujton dhe disa batuta nga një film fort i njohur i Kino Studios, kur një grua nga Labria pyeste partizanin Lilo të plagosur në këmbë. Turqia ka urreje. Jam nga bregu i detit. Ka urrë janë të gjitha ata ande, por trima janë. Japim e marrim ata. U shpijem fasule e marrim vaj. Kemi plot miq andej. Po ashtu siç shpijem fasulet e marrim vajin, si në një konvenier që rrotullohet e nuk ditë ndaloj, transportojmë dhe inatet. Se vështirë të harrohen inatet e së shkuarës. Vështirë t'i vësh një gur zemrës e çosh përpara. Do të thënë drejt integrimit evropian në rastin konkret. E kemi të vështirë ta bëjmë dot ne, se jemi Ballkanas. Por nuk është se kjo punë nis nga ne. Fillimisht nuk e bëjnë ata, sidomos ata që pretendojnë se janë të integruar dhe na kërcënojnë se do na e mbyllin derën në shtëpisë. Dhe sapo politika e ndes fitilin, gjuha e urrejtjes del mbi sipërfaqe. Kush është ai që harron se babai, ndoshta gjyshi, madje edhe katra gjyshi në qoftë, ja ka vrarë fqinjin. Do të rri të pi kafe gjithë ditën me të e të bëj sikur nuk ka ndodhur gjë. Vështirë. Mund të mos hakmerresh, por e di fare mirë se katra gjyshi i atij që ke përballë ka vrarë paraardhësin tënd dhe qaku ka mbetur në mes. Është vështirë që shqiptarët bashkëtojnë me serbët në mënyrë krejt harmonike, edhe pse me serbët e shqiptarëve ka plot kushqi. Dhe po aq ne nuk arrim të kemi harmoninë e nevojshme me grekët, sepse politika greke do ndërhyse s'bën për të vënë stërkëmça. Njëherë do sulmojnë kufi, herën tjetër do fus trupa ushtarake në territorin shqiptar, do valvis një flamur që në Shqipëri është janatemuar dhe do fus komando për të vrarë terrorizuar. Dhe ne na ndam përsëri një lum qaku. Ne mundohemi ta minimizojmë, por 1914-a nuk harrohet. Ajo është aty në kujtes. Nuk harrohet as 1949-a dhe as 1994-a. Me serbët na ndan më shumë se një lum qaku. Vetëm sharlatanët mendojnë se me ta kemi pasur periudha të arta miqësie dhe muaj mjalti. Në vitin 1448, ushtria hungareze, drejtuar nga Janosh Hunjati, humbi përballë ushtrisë osmane, pasi ushtria shqiptare, komanduar nga Skënderbeu, u pengua të merrte pjesë në betejë pasi despoti serb, Gjergj Brankovic, nuk e lejoi ushtrin shqiptar të kalonte nga tokat e tij. Dhe pastaj dalin ca e ca që thonë se Gjergji me mbiemrin shqiptar të Kastriotin e qënkësh dhe nip tek serbët. Por po të ishte kështu. Ka gjë do të toleronte Brankovici meqense flitej për nipin, por kjo nuk ndodhi, sepse ai ishte vasal i portës së lartë. Pavarësisht se sot ata na akuzojnë ne si filoturq. A mund të flitej për muaj mjalti e krushqim me serbët pas kësaj? Ne jetojmë në një ambient revanshist ku fqinjit kërkojnë dominim. Ata duan edhe ca tokat tona edhe ca nga njerëzit tanë. Pavarësisht se i konsiderojnë turq, qoftë edhe të ardhur nga Kaukazi, kjo për ta nuk ka kurfar rëndësie. Sepse një haxhiu, po ti vendosësh një prapashtesë e ta bësh Haxhivic na del serb, dhe po e arnove si Haxhiani bëhet grek. Sa fi ortodoks. Dhe kjo ka rëndësi se të tjera të rregullohen. Ne jetojmë në një ambient toksik me fqinjët tanë. Në parlamentin grek, nga Agimi i Artë u kërkua një minutë heshtje për vrasjen e Konstantinos Katsifas, që në Shqipëri u konsiderua si një terrorist. Pasi i veshur me uniformë kamuflazhi, qelloi mbi uniformat e policisë shqiptare. E pra me grekët kemi ca më tepër kushira.
edhe pse fasule u kemi dhënë me shumicë, vaj u kemi marrë sa kemi dashur. Serbia shpall heroin dhe deklaron ditëzije kombëtare për një tufë kriminalësh që vran një polic shqiptar të Kosovës, duke dhënuar me armë mjetet blinduara dhe tokën e këtij shteti. Dhe kjo tregon se ata nuk i fshehin fare qëllimet e tyre shoviniste dhe agresive. Ismail Qemali, që në themelin të shtetit shqiptar, u shpreh për të delegoarit. Shqipërinë kemi këtu të gjithë, dhe politikën e saj të paqes dhe fqinjësisë së mirë me cilin do që do t'i tregoj misi e vendosëm. Po, a është fqinjësia e mirë kjo?